لك ربي سبحانك سبحانك ما أعظم شانك. فلندريمة الله عز وجل كورسة صلوات محمد صلى الله عليه وسلم. Do të mundohem në pika të shkurtra me lejen Allahu Azza wa Jalla dhe ndihmën e Tij që t'i tregojmë disa mesele fikhore të jurisprudencës islame. Meselja e parë që do ta tregojmë sot është meselja e Bajramit, se a është Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami si dispozit obligative apo është vullnetare. Dietarët në këtë meselë, në këtë çështje janë ndarë në dy mendime. Mendimi i parë thonë se namazi i Fitr Bajrami dhe Kurban Bajramit është farz kifaje, kurse mendimi i dytë është mendimi i shumicës e dietarëve, namazi i Fitr Bajramit dhe Kurban Bajramit është sunet muakket, pra sunet i fortë. Mirë po, këta kanë thënë që nuk është sikur sunetet e tjera në përgjithësi. Mirë po, hynë në ato sunete të cilat besimtarë musliman nuk u bën me ilon, nga se Bajrami, Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami është llogaritur si simboli i Islamit. Andaj këto simbole pra duhet të ruhen edhe të praktikohen nga muslimanët. Të mos mendojë dikush që është sunet i fortë edhe nuk mëkaton njeriu të lihet, nga se pra dallon nga sunetet e forta të tjera që i dim si zakonisht. Kurse argumenti i këti mendimi se është sunet i fort dhe nuk është farz kifaje, është hadithi që e transmeton Talha bin Ubejdillah radiallahu anhu, se një njeri erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ta pyeste për islamin. Edhe dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i tha: "Khamsu salawatin katabahunna Allahu ala ibadi." Pra, pes kohë të namazit Allahu azza wa jall i ka bër obligim për robrit e tij. Njeriu i tha: "O i dërguari Allahut, a ka diçka obligative jashtë këtyre pes kohëve të namazit?" Do fjala për namaz. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha: "La illa an tatawwa." Jo, nuk e diçka obligative, për pos diçka që është vullnetare që mund ta plotësosh. Pra, është namaz sunet i fort, ky namaz falje Fitr Bajram dhe Kurban Bajramit sipas mendimit më të saktë të dietarëve, mirë po që dallon nga sunet e tjera, nga se pra janë dy simbole apo janë njëra nga dy simbolet të fesë Allahu subhanahu wa taala, siç është edhe simboli fesë Allahu azza wa jall edhe thirrja e ezanit. Pra, besimtari musliman duhet ta di që falja e Fitr Bajramit dhe Kurban Bajramit nuk bën të anashkaluat, nga se është sunet i fort, pra nuk është farz. Zoti e di më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.